Marrëzime, shtrim i popullit asgjë më shumë. Me këto fjalë banorët nga Mitrovica e Veriut i kanë komentuar për Radio Europa e Lirë pamfletët me imazhin e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić me mbishkrimin Komandant Suprem ju presim. Vučić, si presidenti i Serbisë, konsiderohet komandanti suprem i forcave të armatosura. Është në kompetencën e presidentit të komandojë ushtrinë, por edhe të emërojë, avancojë dhe të shkarkojë oficerët e forcave të armatosura serbe. Përveç se në Mitrovicën e Veriut, këto pamflete u shfaqën gjatë fundjavës edhe në tri komuna me shumicë serbe në veri të Kosovës, në Leposavić, në Zveçan dhe në Zubim Patok. Edhe pse Prokuroria e Kosovës ka nisur hetimet për këtë rast për nxitje të urrejtjes, Policia e Kosovës ka thënë për Radio Europa e Lirë se ende nuk dihet se kush qëndron prapa këtij akti dhe se hetimet janë duke vazhduar, por poshtë nuk mund të jap më shumë detaj. Veriu i Kosovës është tronditur nga tensionet e larta në dy vitet e fundit për shkak të përpjekjeve të qeverisë së kryeministrit Albin Kurti për të vendosur pushtetin në këtë rajon. Ndërimi i targave serbe me ato të Kosovës, vendosja e njësi speciale të policisë, ardha në pushtet e kryetarëve shqiptar për shkak të bojkotit të zgjedhjeve nga komuniteti serb, heqja e dinarit serb, këto janë disa nga vendimet apo ngjarjet që hasën në rezistencën e banorëve në veri. Situata arriti kulmin kur një grup i armatosur i serbëve të udhëhequr nga Milan Rajdočić, ishin në kryetari listës serbe të mbështetur nga Beogradi, sulmoi policinë në qytetin e Banjskës në 24 shtator të vitit të kaluar dhe vrau një polic. Kjo nuk është hera e parë që mesazhet në thirrje për kthim të ushtrisë serbe në Kosovë shihen në veri të Kosovës apo atyre që bëjnë thirrje për rezistencë ndaj qeverisë së Kosovës.